Federata Kombëtare e Ciklizmit ka organizuar aktivitet në nder të ciklistit të quajtur Hysni Idrizi. Në këtë aktivitet merrnin pjesë këto ekipe: AI i Tiranës, Partizanit, Kosovës, Teutës, Burrelit dhe Pogradecit. Starti për ekipet pjesëmarrëse në këtë aktivitet u bë në qytetin e Elbasanit dhe finishin në qytetin e Durrësit. I pranishëm ishte edhe kryetari i Federatës Kombëtare të Ciklizmit, zoti Skënder Hanxhaku, presidenti i PDIU zoti Tahir Muedini, që ishte edhe sponsori i këtij turi. Vetë ciklisti për të cilin organizoi aktiviteti Hysni Idrizi, si dhe dashamirës të sportit të ciklizmit. Në fjalën e tij, Hysni Idrizi ka falendëruar organizatorët për këtë aktivitet të organizuar në nder të tij. Falenderoj Federatën e Ciklizmit, presidentin e ciklizmit zotin Skënder Hanxhaku, edhe kryekryetarin e garës Mimi Gjyzelit, edhe ciklistët e vjetër si Xhavit Gazeli, Shaqir Puka, Buran Berisha edhe të tjerë. Ju falenderoj shumë për këtë mirënjohje që më bët. Gjithashtu, kryetari i Federatës Kombëtare të Ciklizmit Skënder Hanxhaku ka theksuar se ky aktivitet organizohet në nder të figurave të shuara të ciklizmit shqiptar ndër vite. Ai theksoi se federata është duke bërë përgatitjet për turin mesdhetar të ciklizmit. Është një nga qytetet më të bukura dhe më të traditë e Elbasanit. Do ta falenderoj në mënyrë të veçantë kryetarin e Bashkisë së Elbasanit, zotin Qazim Sejdini, për mikpritjen që i bëri federatës tonë. Është aktiviteti i parë i vitit, bëhet për nder të një sportisti të madh, të edukuar dhe cilësor dhe i prindi mrekullueshëm, që është zoti Hysni Idrizi. Marrin pjesë 7 ekipe, duke filluar nga ekipi i Tiranës, Partizanit, Teuta e Durrësit, Burreli, Pogradeci, ekipi i Kosovës. Nisja fillon nga Elbasani dhe mbritja është në Durrës. Neve po përgatitemi edhe për lojrat mesdhetare nga 20 jashtëorit deri në 30 korrik dhe mendojmë që të shkojmë me 4-5 ciklista dhe me një trajner. Aktiviteti 2 do jetë me datën 26 mars në Kavaj dhe aktiviteti 3 do jetë për nder të Agim Tafilit. Federata ka mbikëqyrje mbi të gjithë këta sportistë që marrin pjesë dhe cilësor për të arritur rezultate sa më të larta. Aktivitetin e ka përshëndetur dhe sponsori i këtij turi dhe njëkohësisht presidenti i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, zoti Tahir Muedini. Uroj Federatën e Ciklizmit me presidentin e saj dhe kryegjyqtarin e Federatës Ciklizmit për këtë nder të madh që i bëhet një nga veteranët të ciklizmit shqiptar, zoti Hysni Idrizi, dhe neve me këtë rast përshëndesim gjithë veteranët e ciklizmit. Si ky aktivitet i sotshëm, mendoj që ta pasojmë dhe për shumë veteranë të ciklizmit shqiptar që kanë dhënë kontribute shumë ndaja. Atëherë i uroj ekipeve të ciklizmit start të mirë dhe të arrinë shëndoshe mirë në Durrës. Aktiviteti i sotëm do të pasohet nga ture të tjera të organizuara nga Federata e Ciklizmit në nder të emrave të shuar të këtij sporti.